Jozefina Topalli ishte në Elbasan për të prezantuar kandidatët për deputet për zgjedhjet e 25 prillit. Ajo cilësoi premtuese dhe të larmishme listën e Elbasanit. Nuk më ka ndodhur ndonjëherë që grupi kandidatëve të një qyteti të jetë një mosh kaq premtuese, duke dhënë një mesazh për të ardhmen dhe duke përcjell optimizmin, energjinë dhe dëshirën e tyre. Topalli komentoi çeljen zyrtarisht të fushatës elektorale nga dy forcat kryesore politike. Kryetaria e Levizjes për Ndryshim zbuloi edhe dy kandidatët e preferuara në listën e PS-s dhe PD-s, ndërsa nuk I kurseu kritikat për emrat e tjerë, programet politike, mungesën e bilanceve e tjerë. Ekipi tyre nuk sjell asgjë të re, asnjëherë s'pal. Me përjashtim të flutra aqkës dhe ministrës të arsimi që janë figurat të ndërruara dhe s'kam asnjë koment negativ ndaj asnjërës, të tjertë nuk thojnë asgjë. Përsa I takon programit, ato janë në një konkurenci ato të firmave piramidale të vitit 97. Bilanci tyre, asnjëri nuk guxon të flasë për bilancë. Kryeministri që e ka për detyrë të tregoj cili ishte bilanci këtyre 8 viteve, as I dyti që ka për detyrë të thotë shqiptarëve pse I le të gjitha pushteteve kryeministrit aktual. Lista e Levizjes për Ndryshim në Elbasan kryesohet nga 36-vjeçari Val Sereshi, ndërsa pasohet nga të rinjë të reja nga fusha të ndryshme. Për gjendjen aktuale në cilën jetojmë, e gjykoj një detyrë qytetare angazhimin me Levizjen për Ndryshim me qëllimin e vetëm për me I dhënë shpresë akoma këtij vendi dhe këtyre qytetarëve që Shqipëria mund dhe duhet bërë.